Kushdo që dëshiron të formojë qeverinë duhet të ndryshojë fjalët që ka pasur gjatë fushatës zgjedhore, thonë analistët politikë. Sipas tyre, pas qartësimit të rezultatit të zgjedhjeve të 9 shkurtit është e detyrueshme arritja e një koalicioni për formimin e qeverisë së re. Të njëjtit theksojnë se pavarësisht deklarimeve politike, s'ka më vija të kuqe si brenda faktorit shqiptar, por edhe në bashkëpunim me pakicat, përfshirë edhe Listën Serbe. Skenari më real konsiderohet që Lëvizja Vetëvendosje si partia fituese e zgjedhjeve, në koalicion me Nismën Socialdemokrate që ka fituar 3 deputetë dhe së bashku edhe me komunitetet jo serbe, të formojnë qeverinë e pakicës. Mirëpo nuk përjashtohet mundësia edhe e një koalicioni më të gjerë mes Lëvizjes Vetëvendosje dhe LDK-së. Në anën tjetër, formimi i qeverisë nga partitë opozitare shihet më i vështirë, siç thonë, mungesës së gatishmërisë për kompromis dhe maksimalizimit të kërkesave të liderëve politikë. Sipas rezultateve preliminare të publikuara në platformën elektronike të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Lëvizja Vetëvendosje ka dalë e para, e pasuar nga Partia Demokratike e Kosovës, pastaj Lidhja Demokratike e Kosovës dhe e katërta, sipas votave, është radhitur koalicioni AAK Nisma. Në bazë të kësaj, Lëvizja Vetëvendosje pritet t'i ketë 48 deputetë në Kuvend, PDK-ja 24 deputetë, LDK-ja 20 deputetë, AAK dhe Nisma 8 deputetë, si dhe komunitetet pakicë 20 vende të rezervuara. Politologu Artan Muhaxhiri thotë për Kosova Press se në bazë të rezultatit të zgjedhjeve të 9 shkurtit, vendin e pret një periudhë më e vështirë në konstituimin e Kuvendit, si dhe në formimin e qeverisë. Ai pret diskutime të shumta mes partive politike, megjithatë nuk e përjashton mundësinë edhe të shkuarjes në zgjedhje të reja si pasojë e ngërçit që mund të krijohet. Kushdo që dëshiron të formojë qeverinë, duhet të ndryshojë fjalët që ka pasur gjatë fushatës zgjedhore. S'ka më vija të kuqe, s'mund të ketë si brenda faktorit shqiptar, ashtu edhe në bashkëpunim me pakicat. Prandaj konsideroj se na pret një periudhë e vështirë e dialogimeve, harmonizimeve dhe kompromiseve. Asnjë skenar nuk është i përjashtuar, përfshirë edhe shkuarjen në zgjedhjet e reja, duke pas parasysh kokëfortësinë e liderëve politik të Kosovës, nuk është e pamundshme që edhe kjo të ndodhë. Ekziston skenari i marrjes së 3 deputetëve të Nismës dhe të krijohet një qeveri që do të ishte me numra minimal, natyrisht duke përfshirë edhe deputetët e pakicës, jo serbe. Por kjo qeveri do të haste në probleme të mëdha, veçanërisht në sfida si zgjedhjet e presidentit dhe bashkëpunimi me bashkësinë ndërkombëtare dhe veçanërisht me SHBA-n, thekson Muhaxhiri. Edhe sipas analistit politik Arbnor Sadiku, opsioni më real për formimin e qeverisë është ndërmjet Lëvizjes Vetëvendosje, 3 deputetëve të Nismës, siç deklaron peshkimi i ndonjë deputeti nga partitë e tjera, si dhe komunitetit jo serb. Megjithatë, ai thekson se do të varet nga lideri i Vetëvendosjes, kryeministri aktual Albin Kurti, se a dëshiron qeveri të pakicës deri në zgjedhjet lokale dhe më pas edhe atëherë të organizohen zgjedhje të përgjithshme. Sipas tij ekziston mundësia që Lëvizja Vetëvendosje të bëjë koalicion edhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës, derisa e sheh si të vështirë një koalicion të mundshëm LVV-PDK, Lëvizja Vetëvendosje. Ata e shohin opsionin që me bërë një qeveri të pakicës. Opsioni mbetet peshkimi i deputetëve të opozitës në rast se nuk do të ketë deputet të mazhorancës, por me kriju numrat. Varet, Kurti a do të bëjë një qeveri minimale që deri në zgjedhjet lokale të shkojë dhe pastaj të bëhen zgjedhjet lokale dhe qendrore, apo dëshiron të bëjë një qeveri stabile që me njërën prej partive të mëdha si PDK-ja dhe LDK-ja. Deri tani, sa kam parë unë brenda Lëvizjes Vetëvendosje dhe më e pranueshme është Lidhja Demokratike për me bërë koalicion. Deri në të kaluarën kemi menduar se PDK-ja është më e afërt pas takimit të Memli Krasniqit të Albin Kurtit. Si duket, pas zgjedhjes ka ndryshuar lojrat dhe Lëvizja Vetëvendosje i ka bërë bllok PDK-s dhe AAK-s. Për ata janë më afër LDK-ja dhe Nisma nëse i duhen 2-3 vota për me bërë qeverinë e pakicës, thekson Sadiku. Në anën tjetër, politologu Muhaxhiri thotë për Kosova Press se aktualisht s'ka asnjë indikacion për formimin e qeverisë nga ana e partive opozitare. Ai e sheh si të vështirë një gjë të tillë, siç thotë, për shkak të qasjes kokëfortë të liderëve politik, ku maksimalizohen kërkesat dhe sa vihet kompromisi për pozitën e kryeministrit. Aktualisht s'ka asnjë indikacion që një gjë e tillë të ndodhë. Janë të njohura këto qasje kokëforta dhe qasjet ku maksimalizohen kërkesat nga të gjitha partitë. S'mund t'i kemi 3 kryeministra dhe 3 president dhe dikush duhet të bëjë kompromis. Me këto qasje deri në momentin e fundit s'do të ketë qartësi, thekson Muhaxhiri. Kryeministri në detyrë Albin Kurti, njëherësh edhe kryetar i Lëvizjes Vetëvendosje, ka thënë të premten se po presin certifikimin e rezultatit e pastaj të nisin diskutimet për formimin e qeverisë së re të Kosovës.